Gëzuar festën e bekuar të Kurban Bajramit, festën e vëllazërimit, paqes, mirësisë dhe unitetit, sjellë kjo fest për të gjithë begati dhe prosperitet. Le të jetë kjo fest, burim frymëzimi dhe force për përpjekjet dhe sakrificat në shërbim të së mirës dhe së drejtës. Një urim i ngrohtë vjen nga toka e shenjtë, haxh të pranuar të gjithë haxhilerëve. Gëzuar festën e sakrificës, dashurisë, modestisë dhe humanitetit. Gëzimi dhe lumturia ju shoqëroft ju dhe familjet tuaja në këto ditë festive. Më shumë solidarizim dhe mbështetje për fëmijët jetim dhe familjet e varfëra. Duaj e një kryesin tuaj, luani lidhjet farefisnore dhe respektoni njëri tjetrin. Familja, amanet i Zotit në tokë, mbrojeni atë, si thesarin më të çmuar. Pasurojeni dhe mbushjeni zemrën tuaj me besim, fest qoftë çdo ditë e besuar. Shoqata kulturore Gruaja ju uron gëzuar Kurban Bajramin, mirësia dhe begatia ju shoqëroft kurdoherë në jetë.